Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues nga unë dhe kolegu Harbi Aliaj, ky është edicioni qendror informativ. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi me kolegen Senada Jaho, më parë ju njohim me titujt kryesor. Presidenti Ilir Meta I kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve informacion mbi numrin aktual të deputetëve në kuvend. Në shkresën drejtuar komisionit, kreu I shtetit kërkon listën e deputetëve pas plotësimit të vendeve që u lan vakant nga opozita. Pas njoftimit se Lulzim Basha është marrë I pandehur për lobimin rus në SBA, kryeministri Rama deklaroi se bëhet fjalë për pastrim të pasër parash dhe se Partia Demokratike duhet të deklarojë burimet e tyre. Kryebashkiakët e opozitës në zbatim të dekretit presidentit Meta I kërkojnë KQZ-s të urdhërojë komisionet zonale të lënë ambientet dhe të ndërpresin punën. Kryeministri Rama ju bëri thirrje të mos bëhen mish për topi atyre që duan të shputojnë drejtësisë. Policia e qytetit Elbasanit arrestoi 7 zyrtarë dhe aktivistë Partisë Demokratike pasi dje pas dite me mjete piroteknike tentuan të bllokonin rrugën e eskortës së kryeministrit Rama në hyrje të Librazhdit. Ata akuzohen për pengim të zgjedhjeve. Kreu demokrat Lulzim Basha I cilësoi arrestimet e policisë represion për të intimiduar qytetarët. Sipas tij Rama ka vendosur një regjim autokratik dhe për këtë ndihmohet nga veglat e tij, Sandër Lesha I Arta Marku. Policia e Elbasanit bëri të ditur se ka arrestuar Florencë Çapjen dhe disa persona të tjerë në Elbasan, ku ka zbuluar edhe 3 ngjarje të rënda kriminale. Gjatë hetimit është zbuluar edhe një rast korrupsioni disa punonjësve shtetëror të autoritetit të mediave audiovizive. Presidenti Thaçi ka nderuar me urdhrin e pavarësisë 10 figurat njohura shqiptare, disa pas së vdekjes, të cilët kanë kontribuar për çlirimin dhe pavarësinë e Kosovës. Të gjithë për Korçë në koncerti maraton me qëllimin humanitar ka bërë bashkë 10 artistë të cilët u ngjitën në skenë për të siguruar donacione që do të shkojnë në ndihmë të familjeve të prekura nga tërmeti në të gjithë qarkun e Korçës. Ishin titujt kryesor, ju ftojmë gjithësisht. Kreu I shtetit Ilir Meta deklaroi sot se dekreti për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit është në fuqi dhe presidenti po mban shënim çdo institucion që po shkel ligjin dhe provokon paqen dhe stabilitetin demokratik të vendit. Sipas tij, të gjithë ata që duan ta bëjnë të pavlefshëm dekretin e presidentit po ecin në rrugën e palishmërisë. Kreu I shtetit këmbgul se dekreti presidencial për anullimin e zgjedhjeve ka vetëm një adresë ku mund të ankimohet. Ajo është gjykata kushtetuese. Ilir Meta nuk kurseu ironin ndaj mundësisë për shqyrtimin e vendimit të tij nga kolegji zgjedhor. Dekreti mund të gjykohet edhe nga gjykata e skrapare që nuk ekziston. Presidenti deklaroi se nuk do të pengojë askënd të bëhet pjesë e një orvajtje të çmendur për të interpretuar dekretin e tij. Presidenti nuk ndalon askënd të çmendet. Përkundërzi I fton të gjithë që të izolojmë çdo të çmendur, I cili në këtë ditë durimit gjakut bën thirrje për gjëra të ndryshme. Shqipëria ka nevojë për zgjedhje të lira dhe të ndeshme, sepse vetëm ato sigurojnë çeljen e shpejtë të negociatave për Bashkimin Evropian, që është objektiv I të gjithë shqiptarëve. Kreu I shtetit tha se po mban shënim çdo institucion që vepron në shkelje të ligjit, duke paralajmëruar edhe pasoja. Kush dëshiron të ecë në rrugën e palishmërisë, le të vazhdojë, është drejta e tij. Presidenti ka të drejtë çdo ditë të bëjë thirrje për reflektim. Ata që ecin rrugën e palishmërisë do të jenë sigurt që do të kenë gjitha pasojat që do të provokojnë paqen sociale dhe stabilitetin demokratik në vend. Ilir Meta reagoi një ditë pasi parlamenti votoi me 100 vota pro rezolutën, e cila vlerësoi si shkelje të kushtetutës dekretin presidencial për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Shqipëria është republikë, presidenti takon republikës dhe ikosisht republika I takon vetëm qytetarëve. Po sot, presidenti I Republikës Ilir Meta I kërkoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve informacion mbi numrin aktual të deputetëve në kuvend. Në shkresën drejtuar Komisionit, kreu I shtetit kërkon të njihet me listën e deputetëve pas plotësimit të vendeve që u lanë vakant nga opozita. Presidenti është zgjedhur nga parlamenti, natyrisht jo nga ky, nga një parlament plotësisht legjitim, por presidenti I takon Republikës dhe Republika I takon vetëm qytetarëve. Pak pas këtyre deklaratave me të cilat la të kuptoi këndvështrimi I tij mbi parlamentin aktual, presidenti Meta ka ndërmarrë një lëvizje tjetër.
Përmes një shkrese zyrtare, kreu i shtetit i është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke i kërkuar t'i vihet në dispozicion lista shumë emërore e deputetëve të kuvendit, pas dorëzimit të mandateve të deputetëve të opozitës dhe zëvendësimit të tyre. Presidenti i Republikës kërkon dhënien e informacioni dhe të dhënat të sakta për sa më poshtë. Cili është numri aktual i mandateve të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë në shkallë vendi, vënë në dispozicion të listës emërore të deputetëve aktual të Kuvendit të Shqipërisë për çdo zonë zgjedhore dhe për çdo subjekt, si dhe listën emërore të deputetëve aktual në shkallë vendi. Në shkresë thuhet se kreu i shtetit e ndërmerr këtë hap pas plotësimit të vendeve vakante të krijuara në parlament pas djegjes së mandateve nga deputetët e opozitës. Presidenti nënvizon se e bën këtë kërkesë bazuar në kompetencat që i njeh kushtetuta për marrjen e informacioneve nga institucionet shtetërore. Kuvendi aktualisht përbëhet nga 122 deputet pas shtërimit të listave shumë emërore të partive opozitare, ndërkohë që në nenin 64 të kushtetutës thuhet se Kuvendi përbëhet nga 140 deputet të zgjedhur me sistem proporcional me zona zgjedhore shumë emërore. Pas marrjes së kërkesës nga ana e Presidentit të Republikës, administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është vënë në punë për hartimin e përgjigjes zyrtare drejtuar kreut të shtetit. Lulzim Basha ka mbledhur sot kryesinë e Partisë Demokratike dhe ish deputetët për të vendosur për protestën e radhës. Ju në fakt e keni ndjekur edhe nëpërmjet fleshit ton informativ. Klajdi Boldi, gazetarion, ndodhet tek selia e Partisë Demokratike, do të na jap disa informacione të tjera. Klajdi, përshëndetje. Përshëndetje Senata, atëherë si shlamëroi në konferencën e djeshme kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha u shpreh se protestat nuk do ndale dhe nuk do të vijojnë, dhe kjo është konfirmuar ditën e sotme ku ai mbledhi kryesinë e Partisë Demokratike, kolegjin e kryetarëve dhe kryetarët e bashkive të Partisë Demokratike në gjithë vendin, si dhe ka vendosur që protesta e radhës e opozitës së bashkuar do të jetë në 21 qershor në orën 20:00 para kryeministrisë. Protesta nëntë e madhe kombëtare e Partisë Demokratike. Do të theksuar se në mbledhjen e zhvilluar kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha ka mbajtur dhe një fjalë para të pranishme. Ai është shprehur se kryeministri Edi Rama i ka hapur luftë opozitës dhe Partia Demokratike dhe gjithë opozita e bashkuar duhet të mbrojë vendin, qytetarët dhe kushtetutën. Jemi në të drejtën tonë, është shprehur zoti Basha, që t'i përgjigjemi kryeministrit Rama dhe Partisë Socialiste me çdo mjet dhe me çdo çmim, pasi sipas tij është e pamundur që të ketë zgjedhje pa opozitën në 30 qershor, veçanërisht pas dekretit të presidentit të vendit Ilir Meta. Duhet theksuar gjithashtu se zoti Basha ka kërkuar nga gjithë deputetët e grupit parlamentar, kryetarët e bashkive, po dhe gjithë përfaqësuesit e Partisë Demokratike që ishin në mbledhje, që të kenë një komunikim të vazhdueshëm me qytetarët për t'i bindur ato dhe për t'i sqaruar se kryeministri i vendit Edi Rama po ndërmerr një gru shteti dhe që ky gru shteti sipas kryetarit të opozitës mund të izolojë vendin, pasi Shqipëria rrezikon jo vetëm integrimin në Bashkimin Evropian, por edhe heqjen e liberalizimit të vizave, duke qenë se pakton Hollanda deri më tani ka kërkuar pezullimin e lëvizjes së lirë për shtetasit shqiptar në Bashkimin Evropian. Faleminderit Klajdi për gjitha këto informacione që përcollën në studio. Faleminderit ju. Pas botimit vletorën zyrtare të dekretit presidentit Republikës Ilir Meta për anullimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit, autoritetet vendore të drejtuara nga opozita nisin punën për zbatimin e tij. Përmes shkresave drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, krerët e bashkive në Kukës, në Mat, në Devoll, Pogradec, Krapar dhe në Kamës. 6 kryebashkiakët kërkojnë lirimin e menjëhershëm të ambienteve të shkollave apo palestrave të cilët janë në pronësi të tyre në zbatim të vendimit të presidentit të Republikës Ilir Meta. Po ashtu, krerët e bashkive kërkojnë edhe ndërprerjen e veprimeve të mëtejshme si afishimi listave dhe transportimi i materialeve të ndryshme. Ju po ndihni nëpërmjet fleshit ton informativ që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vetëm pak minuta më parë ka dhënë një deklaratë për mediat, cilën ju do të mund ta ndiqni në këto momente. Sot kryetarët e bashkive Mat, Kamës, Kavaj, Gjirokastër, Dropull, Permet, Delvin, Shkodër, Tropoj kanë kërkuar shkresërisht lirimin e menjëhershëm të ambienteve ku janë vendosur selit e KZAZ-ve dhe të vendeve të numërimit të votave, si dhe ndërprerjen e veprimeve për afishimin e listat të zgjedhësve ose heqjen e tyre nga ambientet e shkollave që janë nën administrimin e këtyre bashkive. Gjithashtu, nga kryetarët e bashkive Peqin dhe Prenjas kanë ndërmarrë veprime përmes të cilave nuk po lejojnë KZAZ-t të ushtrojnë detyrat e tyre në ambientet e selive të KZAZ-ve apo të VNV-ve.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vlerëson se këto kërkesa dhe veprime janë në shkelje flagrante të dispozitave të kodit zgjedhor, parimeve të përgjithshme të tij dhe i ngarkojnë kryetarët e këtyre bashkive me përgjegjësi penale dhe administrative, sipas legjislacionit në fuqi në Republikën e Shqipërisë. Kuvendi i Shqipërisë, përmes rezolutës mbi aktin e Presidentit Republikës për shfuqizimin e dekretit 10.928 të datës 5/11/2018 për caktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në datën 14 qershor, pra ditën e sotme, ka kërkuar që KQZ të mbrojë pacënueshmërinë, si të garantojë vazhdimsinë e procesit për zgjedhjet vendore të datës 30 qershor 2019, në zbatim të dekretit të Presidentit numër 10.928 të datës 5/11/2018 për caktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Ka bërë thirrje për të gjithë organet publike që ngarkohen me ligj me detyra në kuadër të mbarvajtjes dhe organizimit të zgjedhjeve vendore të datës 30 qershor 2019 të vijojnë përmbushjen e detyrave të tyre sipas përcaktimeve të legjislacionit përkatës për të garantuar të drejtën kushtetuese të shtetasve shqiptar për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në pushtetin vendor. Sa më sipër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sjell në vëmendje të kryetarëve të bashkive të sipërcituara se KZAZ në respektim të dispozitave dhe përcaktimeve të nenit 33 të kodit zgjedhor janë përgjegjëse për administrimin e procesit zgjedhor në bashkitë përkatëse sipas dispozitave të kodit zgjedhor dhe akteve nënligjore të nxjerrura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. KZAZ, në zbatim të detyrimit përcaktuar në nenin 56.3 kodit zgjedhor, kanë detyrimin për të afishuar listat e zgjedhësve pranë qendrave të votimit përkatëse. KQZ, me vendime, ka caktuar vendodhjen e vendeve të numërimit të votave në ambientet për të cilat kërkohet lirimi i menjëhershëm në një kohë kur ligji zgjedhor i detyron të gjithë strukturat të pushtetit vendor që t'i vënë këto ambiente në dispozicion të KZAZ-ve edhe të krijojnë kushte për mbarvajtjen e punës për përgatitjen e procesit. Duke ndarë me opinionin publik shqetësimin për situatën e krijuar në këto bashkim, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bën thirrje dhe kërkon reflektim të menjëhershëm për të mos penguar apo cënuar punën e KZAZ-ve në përmbushje të përgjegjësive dhe detyrave të tyre, pengesa të cilat ndikojnë në punën e KQZ-s për mbarvajtjen e procesit zgjedhor të datës 30 qershor 2019. Në rast të mos reflektimit pas këtij komunikimi, vijimit të qëndrimeve apo veprimeve në cënim të punës për administrimin e procesit zgjedhor të datës 30 qershor 2019, KQZ në përmbushje të detyrës dhe përgjegjësive të tij do të ndërmarrë veprimet sipas përcaktimeve të ligjit në fuqi, për të shmangur çdo pengesë apo qëndrim që tenton të cënojë mbarvajtjen e procesit zgjedhor të datës 30 qershor 2019. Ju falenderoj. Kryeministri Edi Rama ju ka bërë thirrje kryebashkiakëve demokratë që të mos bien viktime katërshes Berisha, Meta, Basha dhe Kryemadhi. Thirrja e kryeministrit vjen në pak pasi kryebashkiakët e djathtë, por edhe ata të LSI-s të dërguan shkresë në KQZ, ku njoftonin se do të zbatonin dekretin e Presidentit të Republikës. Ndërkaq që 7 aktivistë Partisë Demokratike, ndërta protestuesit që tentuan të bllokonin rrugën e kryeministrit një ditë më parë në Librazh me akuzën për pengimin e subjekteve zgjedhore. Kreu i opozitës së bashkuar Lulzim Basha tha se ky është një plan diabolik i Ramës dhe i ka bërë thirrje policisë që të mos i bindet urdhrit. Policia e Elbasanit ka vënë në pranga 7 zyrtarë dhe aktivistë të Partisë Demokratike, si dhe ka nisur procedimin penal për 16 të tjerë, pasi pas ditën e së njëjtës tentuan të i bllokonin rrugën e eskortës së kryeministrit Rama në hyrje të Librazhdit, duke goditur me sende të forta e mjete piroteknike në drejtim të makinës së kreut të qeverisë. Mes të arrestuarve janë krerët e Partisë Demokratike në Librazh dhe Prenjas dhe ish deputeti Aurel Bylyk Bashi, krahas akuzave të ngritura edhe më parë ndaj protestuesve të opozitës, si organizimi e pjesëmarrja në grumbullime, manifestime të palishme dhe pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit ndaj të arrestuarve në Librazh, është ngritur edhe akuza e pengimit të subjekteve zgjedhore.
Kjo akuzë është e pasqyruar në nenin 325 të kodit penal, ku theksohet se pengimi me dhunë apo me çdo mënyrë tjetër i subjekteve elektorale për të zhvilluar rregullisht aktivitetin e tyre në përputhje me ligjin gjatë fuqatës së zgjedhjeve, dënohet me gjobë ose me burgim deri në 3 vjet. Kryedemokrati Lulzim Basha akuzoi kryeministrin se ka vendosur në Shqipëri një regjim autokratik dhe represiv, ndërsa zbuloi atë që e cilësoi si plan diabolik të Ramës për të mbyllur gojën kundërshtarëve politik. Reprezalit e fundit politike të Edi Ramës ka një qëllim të qartë politik. Të intimidojnë opozitën dhe qytetarët për të tërhequr nga betejë jonë kundër regjimit të tij kriminal. Është plani diabolik i një njeriu në panik total për humbjen e pushtetit. Basha deklaroi se në këtë aventurë të rrezikshme, Rama ndihmohet nga 2 vegla, Sander Leshaj dhe Arta Marku. Ju bëj thirrje policëve dhe prokurorëve që e ndjejnë veten njerëz të ligjit dhe të rendit, të mos u binden urdhrave politik dhe të paligjshëm të autokratit të korruptuar dhe të inkriminuar Edi Rama dhe të veglave të tij. Asgjë dhe askush nuk e ndal betejën tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter akuzoi Lulzim Bashën si i përgjegjësin kryesor që po i shtyn njerëzit drejt shkeljes së ligjit. Ministri theksoi se çdo kush që u përgjigjet thirrjeve për palishmëri do të përballet me ligjin. Kryetari i Partisë Demokratike Basha mblodhi në një takim me anëtarët e tij opozitar për të diskutuar mbi aksionin opozitar. Pas takimit, Fatmir Mediu u shpreh se opozita do të rezistojë deri në fund për të ndalur grushtin e shtetit të Edi Ramës, ndërsa shehi paralajmëroi protesta të reja. Pakor para se të mblidhte organet drejtuese të Partisë Demokratike, Lulzim Basha zhvilloi një takim me aleatët e tij opozitar. Takimi ishte në kuadër të rakordimit për aksionin e opozitës, pas dekretimit të zgjedhjeve nga presidenti Meta dhe arrestimit të disa zyrtarëve të Partisë Demokratike në Elbasan. Fatmir Mediu tha se Edi Rama po e çon vendin drejt një grushti shteti, duke ju referuar dhe arrestimeve në Elbasan. Ai tha se opozita do të qëndrojë e bashkuar dhe ripërsëriti qëndrimin se zgjedhje me Edi Ramën nuk do të ketë. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që Edi Rama organizon dhe po formëzon një grush kushtetues në vend, jo vetëm duke u shprehur kundër dekretit të presidentit në mënyrë krejt antikushtetuese dhe duke vepruar në mënyrë antikushtetuese, por duke kontrolluar të gjitha institucionet e këtij vendi në mënyrë të palishme dhe jo kushtetuese. Që ne duhet të marrim çdo hap bashkë me qytetarët për të ndaluar këtë grush të shtetit organizuar nga Edi Rama. Duke arrestuar protestues, duke arrestuar përfaqësues të opozitës është kriminale. Na kthen në historitë e errta të komunizmit kur ndëshkoheshin kundërshtarët politik. Ndërkohë aleati tjetër i Selis Blu, Dashamir Shehi, tha se javës që vjen opozita do të bëjë protesta në të gjithë vendin dhe fundjavën tjetër një protestë të madhe në Tiranë. Njëherë opozita e gjitha e bashkuar do të vazhdojë në javën që vjen rezistencën qytet në qytete kundër këtij kryeministri i cili tashmë i kanë nxjerrë të gjithë dhëmbët, domethënë më atë. Ka filluar të pres fleta arrestimesh në vend që t'i përgjigjesh dekretit presidentit dhe të hapshim një shtek për t'i gjetë një zgjidhje krizës, po kërkon vetë dhunën dhe përplasje. Ne do të bëjmë gati për një miting tjetër të madh në Tiranë. U konkludua që koha më e mirë do të ishte sigurisht nga fundi i javës që vjen. Reagimi i opozitës së bashkuar vjen dhe pas arrestimeve në Elbasan, arrestime të cilat Lulzim Basha i cilësoi si politike. Pas njoftimit se Lulzim Basha është marrë i pandehur për lobimin rus në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kryeministri i vendit Rama deklaroi se bëhet fjalë për pastrim të pastër parash dhe se Partia Demokratike duhet të deklarojë burimet e tyre. Belia i pasdite nga njësia numër 8 akuzoi drejtuesit e opozitës se kanë patur të gjitha pushtetet, por kanë dështuar me sukses, duke treguar se janë të paaftë për të sjellë zhvillimin. Pa kaluar 24 orë nga njoftimi i prokurorisë për marrjen si të pandehur të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha për çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga një kompani ruse, reagoi kryeministri Rama. Kreu i qeverisë u duk se mësoi vetëm sot lajmin nga një takim me qytetarët e njësisë 11, të cilëve u tha se Basha duhet të jap llogari për këtë çështje. Po pse është marrë i pandehur? Ai është pastrim parash i pastër. Domthon minimumi pastrim parash.
tash. Nuk është punë raportimi, ata mund ta kenë harruar raportimin, por duhet tregojnë nga i kanë nxjerrë. Nga kanë nxjerrë burim. Ku i kanë nxjerrë? Se i harrova raportoj, po ku. Burimin pra, ata i kanë deklaruar se s'ka burimin. Po ai 7 herë ka thënë 7 gjëra ndryshme, u mblodhen 100 shqiptarë në New York edhe i mblodhen lekët, po unë nuk i njoh. E kupton? Po unë nuk i njoh. Domethënë një u mblodhen 100 bamirës për të më shtet gjeniun e zhvillimit. Kryeministri ripërsëriti qëndrimin se vendimi për zhbërjen e zgjedhjeve lokale nga presidenti është pjesë e një plani të mirë menduar. Në fund ditës shtetin si koncept e mban firma. Fjalën e merera, firmën se merera, e hodhe firmën, nuk mundet do t'i kthehesh firmës tate. Si që e kjo. Firmosja njifet, shfirmosja nuk njifet. Midis gjendjes natyrale të njerëzve dhe jetës bashkëjetesë në shtet është fjala, është firma. Ndryshe, si që ka kjo, unë firmos, unë shfirmos. Nga biseda me qytetarët duket se procedura për shkarkimin e presidentit do të nisë fillimin e javës tjetër. Di si do bëhet kryeministri apo di vetë? Për çfarë? Si do bëhet? Vetë. Po ja, ke ulësion këtu. Po se kam bërë kryetari i Komisionit Ligjeve. Jo, çfarë do bëhet me aktin absolutisht pavlefshëm. Presidenti. Ditën e hënë fotot në furë, digje do piqet apo fillon të shkrijë nga e hënë. Kryeministri Rama vijon takimet dhe fushatën elektorale në bashki të ndryshme, duke ritheksuar se më 30 qershor qytetarët do të zgjedhin se kush do të jetë kryebashkiaku i tyre i ardhshëm. OSBE-u dirë përmes vëzhguesve të saj të atashuar në Shqipëri ka publikuar raportin e parë për zgjedhjet e 30 qershorit. Raporti ndërmjetëm që përfshin periudhën para zgjedhore dhe fushatën zgjedhore nga 24 maj në 11 qershor. Raporti ka evidentuar disa fusha për cilat është ndalur, duke detajuar rolin e çdo institucioni dhe partive politike në këtë fushatë zgjedhore. Sipas raportit, në 31 bashki, kandidatët e Partisë Socialiste për kryetar bashkie garojnë pa kundërshtar, ndërkohë që nga KZZ dhe KQZ-ja ja regjistruar gjithsej 97 kandidat për kryetar bashkie, duke përfshirë këtu 11 kandidate gra. Sipas OSBE-u dirit, ndonse fushata mbetet përgjithsisht me vizibilitet të ulët dhe klima është shumë e polarizuar, gjuha e përdorur dominohet nga polemikat dhe debatet, nëse mund të mbahen zgjedhje pa pjesëmarrjen e partive opozitare kryesore. Vëzhguesit ndalen te kuadri ligjor dhe sistemi zgjedhor, ku theksojnë se shumë rekomandime të mëparshme të Odirit mbeten të paadresuara. Një hapësirë me rëndësi në këtë raport marrin edhe regjistrimi i zgjedhësve, emërimi dhe zëvendësimi i kandidatëve, ankesat dhe apelimet. Presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski kërkoi që vendi i tij dhe Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të trajtohen të veçuara nga Këshilli i Bashkimit Evropian sa i përket hapjes së negociatave. Sipas presidentit, tensionet politike në Shqipëri mund të pengojnë hapjen e negociatave për të dy vendet. Tensionet politike në Shqipëri po shikohen si pengesë për hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut. Presidenti i këtij vendi, Stevo Pendarovski, theksoi nevojën që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të trajtohen të veçuara nga Këshilli i Bashkimit Evropian sa i përket hapjes së negociatave. Duke folur për portalin e lajmeve Euroactive me qendër në Bruksel, Pendarovski deklaroi se Shqipëria është në rrëmuj dhe ai friksohet faktit se kur Bundestagu gjerman të shqyrtojë çështjen në qershor, atëherë paketa dyshe do të dëmtojë Maqedoninë e Veriut. Problemi më i madh është ndarja me Shqipërinë. Shqipëria tani është në rrëmuj. Opozita është larguar nga institucionet dhe po bëhet më e tensionuar. Pra çfarë mund të themi këtu? Kemi pasur rekomandime pozitive nga komisioni më parë dhe ne jemi veçuar. Procedura e veçimit është përdorur 2 herë të tjera në dëm të Maqedonisë. Në vitin 2011 kur u shkëput nga Malizi dhe në 2013 kur u shkëput nga Serbia, ku kjo e fundit përfitoi hapjen e negociatave dhe Shkupi jo për shkak të problemit të emrit me Greqinë. Në të dyja rastet, ishte një lajm i madh për rajonin që ata hapën bisedimet, por tani ne kemi bërë detyrat tona të shtëpisë. Kemi nënshkruar marrëveshjen me Greqinë, e cila ishte një mrekulli politike. Pendarovski gjithashtu tha se vendimi për të hapur bisedimet e antarësimit me Shkupin mund të vonohet deri në shtator,
pasi Bundestagu Gjerman do të debatojë zgjerimin vetëm pas pushimeve të verës. Ai shprehu shqetësim se kjo mund të jetë tepër vonë, pasi konteksti politik në Ballkan mund të ndryshojë muajt e ardhshëm dhe të krijojë probleme të reja, duke nënvizuar edhe zgjedhjet parlamentare në Greqi që mund të sjellin një qeveri të re jo fort pozitive ndaj Shkupit. Nga Tirana ku erdhi për të nderuar personalitetet shqiptare që kanë kontribuar për pavarësinë e Kosovës, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka folur për krizën politike në Shqipëri. Ai tha se vendi ka nevojë për stabilitet e respektim të kushtetutës së demokracisë dhe sipas tij i mbetet popullit të vlerësojë zhvillimet. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar krizën politike në Shqipëri. Ai nënvizoi rëndësinë e stabilitetit në vend dhe respektimin e kushtetutës. Unë nuk jam këtu të përdor vlerësime për zhvillimet e brendshme në Shqipëri, e dua Shqipërinë gjithë kombje do Shqipërinë stabile, unike, respektim të institucioneve, të kushtetutës, të ligjeve, të demokracisë, të pluralizmit, ndërsa i mbetet vetë popullit të Shqipërisë të vlerësojë zhvillimet. Thaçi u përgjigje edhe Berishës, që quajti argat të Serbisë. Në Shqipëri ka fushat elektorale, prandaj është e pamoralshme nga ana ime të inkorporohem në këto debate të brendshme. Për sa i përket marrëdhënieve me Serbinë, presidenti i Kosovës tha se duhet të ketë një dialog të pakushtëzuar që të arrihet në një marrëveshje reciproke. Dialogu duhet të zhvillohet i pakushtëzuar, duhet të zhvillohet në sozat e barabarta si dy vendet e pavarura dhe sovrane. Unë vlerësoj iniciativen franko-gjermane, në të njëjtën kohë jam jashtëzakonisht inkurajues edhe me mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prandaj një koordinim maksimal i Bashkimit Evropian dhe SBA-ve do të mund të rezultojë me sukses për arritjen e marrëveshjes përfundimtare për njohje reciproke. 20 vjet pas çlirimit të Kosovës, presidenti Thaçi nderoi me urdhrin e pavarësisë 45 shtetas nga Shqipëria, të cilët kontribuan për lirinë dhe pavarësinë e saj. Thaçi vlerësoi këta njerëz që pa bujë dhe pa shumë zhurmë kontribuan për lirinë e Kosovës, duke shpresuar që të dy vendet do të vazhdojnë të ecin bashkë në rrugën e integrimeve. 45 shtetas të Shqipërisë që kanë kontribuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës u dekoruan nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi me urdhrin e pavarësisë, me motivacionin kontribut të lartë për pavarësinë e Kosovës. Kjo dekorat u dha me vendim të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe u dorëzua prej të fundit në një ceremoni të zhvilluar në Tiranë. Në fjalën e tij, presidenti Thaçi shprehu mirënjohjen për kontributin e jashtëzakonshëm të Shqipërisë dhe shtetasve të saj për pavarësinë e Kosovës, e cila sipas tij është arritur vetëm fal të qenurit bashk. Për mua sot është një kënaqësi e veçantë, e jashtëzakonshme, mirënjohje dhe respekti për atë angazhim të jashtëzakonshëm dhe vendimtar për të arritur lirinë e Kosovës. Pa kontributin dhe rolin dinjetoz të Shqipërisë. Kosova nuk do të ishte as e lirë, nuk do të ishte as e pavarur. Sikur pa mbështetjen e Shqipërisë, rrugtimi për NATO dhe Bashkimin Evropian do jetë shumë i vështirë. Prandaj, ishim bashkë në periudhat më të rënda për kombin ton për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, jemi bindur që do të kemi rrugtim të përbashkët edhe për NATO, edhe për Bashkimin Evropian me mbështetje të plotë të Shqipërisë. Në listën e personave të dekoruar nga presidenti Thaçi bini në sy emrat e figurave të shjuara të politikës, si Sabit Brokaj, Aleksandar Meksi, Pascal Milo, Blendi Klosi, Arben Malaj, Skender Gjinushi, Kristaq Porodini, por edhe të tjerë që nuk jetojnë më, si Luan Hajdaraga, Sokol Baraj, Kiço Blushi, Perikli Teta e të tjerë. Dekorat ju dha edhe Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Në emër të veteranëve të dekoruar, Sabit Brokaj tha se ndjehet shumë i nderuar për mirënjohjen ndaj figurës së tyre dhe sipas tij UÇK zgjidhi problemin me luftë, gjak dhe mendje. Në këtë ceremoni që ne nderohemi nga presidenti i Kosovës për një vepër adetarie për çështjen e madhe kombëtare të Kosovës, ne ndjehemi shumë të nderuar. UÇK-ja si vazhdim dhe kulmi përpjekjeve të luftës së popullit të Kosovës për liri, përbëri jo vetëm kulmin, por edhe faktorin që zgjidhi problemin. E zgjidhi me luftë, me gjak, me mendje.
Në fund, presidenti Thaçi tha se lista do të plotësohet edhe me personalitete të tjera të Shqipërisë, të cilat pa buje pa zë dhanë kontributin e tyre të pachmuar për çlirimin e Kosovës dhe pavarësinë e saj. Policia e shtetit dhe task forca speciale forca e ligjit zbritën orët e para të mëngjesit në Elbasan ku finalizuan operacionin Krasta. Kanë zbardhur dhe dokumentuar me prova ligjore 3 ngjarje kriminale të ndodhura më parë. Fal këtij hetimi 1 vjeçar është zbardhur edhe një rast korruptiv ku janë përfshirë punonjës shtetëror të autoritetit të mediave audiovizive dhe të sektorit privat. 3 ngjarje kriminale dhe një rast korrupsioni janë zbardhur nga task forca speciale forca e ligjit në Elbasan, pas një hetimi gati 1 vjeçar. Forca të shumta nga Renea e FNSH zbarkuan mëngjesin e kësaj të premte në qytetin e Elbasanit, ku vunë pranga Florence Çapjan dhe 8 persona të tjerë për korrupsion. Pas një hetimi 1 vjeçar, në bashkëpunim me prokurorin e rrethit gjyqësor Elbasan, Forca Speciale Renea, FNSH, sot në orët e para të mëngjesit kanë zhvilluar operacionin policor Krasta, për të bërë të mundur ekzekutimin e vendimeve të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan, të masave të sigurimit personal arrest me burg dhe kontrollin e banesave dhe ambienteve për llogari të hetimeve të procedimeve penale të rifilluara. Hetimet intensive dhe përgjimet të kryera për vite me radhë ndaj Florence Çapjas zbuluan se 38 vjeçari është personi që tentoi të vrasë me armë zjarri ish policin Fadil Mema. Ndërkohë, policia ka të faktuar me prova ligjore dhe vrasin prej tij të Gentiane Nezir Beqirit, babe Bir, në 15 gusht të 2012-s. Për këtë ngjarje janë identifikuar si autor Ervis Bardhi dhe Etjen Çani, të cilët policia i ka shpallur në kërkim. Ngjarja e tretë ka të bëjë me pengmarrjen dhe plagosjen e një personi po në Elbasan, në 19 prill të 2013-s, ngjarje për të cilën është shpallur në kërkim Marius Lulaj, i njohur ndryshe edhe me emrin Suel Çela, një emër jo pak i njohur për policinë e shtetit, djali i biznesmenit Petrit Çela. Hetimi 1 vjeçar për të zbuluar vrasjet dhe tentativat e vrasjeve të kryera më herët, ka bërë të mundur edhe zbulimin e disa veprimeve korruptive, të kryera nga punonjës shtetëror të autoritetit të mediave audiovizive dhe të sektorit privat, të cilët u vunë në pranga. Ata kanë abuzuar me licencat e televizioneve kablore dhe kanë lejuar shmangjen e taksave nga disa subjekte. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka konfirmuar sot në detyrë 2 kandidatët për SPAK, Enkeleda Milonajin dhe Vladimir Marën. Sipas KPK-s, drejtuesja e prokurisë së Elbasanit Enkeleda Milonaj ka kaluar me sukses të 3 kriteret vlerësimit të figurës, duke dalë kështu e pastër nga vetingu. Në raportin e komisionit prezantuar dje, thuhej se prokuroria Milonaj ka deklarim të saktë të burimit të lishme, nuk ka fshehje apo deklarim të rrem të pasurisë së saj. Ka kaluar sitën e vetingut dhe prokurori i prokurisë për krime të rënda Vladimir Mara. Pas së shqyrtimit të gjithë dokumentacioneve për Marën, trupi gjykues ka vendosur konfirmimin e detyrë të prokurorit. Gjykatësit thanë se vendimi do t'u njoftohet komisionerëve ndërkombëtar. Vladimir Mara është prokurori dosjes 339 dhe kandidat për SPAK. Po sot KPK ka shkarkuar nga detyra gjyqtarin e apelit për krime të rënda Idris Milkurti. Gjyqtarit ju konstatuan disa probleme me pasurinë e tij. Propozimi i presidentit Amerikan Trump për të shpërngulur trupa Amerikan nga Gjermania në Poloni u prit me rezerva dhe me reagime nga politikanët në Gjermani. Për të mësuar më shumë, jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, përshëndetje. Sa ushtar Amerikan pritet të shpërngule nga Gjermania në Poloni? Përshëndetje. Bëhet fjalë për rreth 1000 ushtar të rinj amerikan që do të stacionohen në Poloni. Me këtë numri ushtarëve amerikan në Poloni arrin 5500 vet. Kështu ra dakord presidenti amerikan Trump me presidentin e Polonisë Duda gjatë qëndrimit të Dudas këtë javë në Washington. Që do të shkojnë dhe më shumë ushtarë amerikan në Poloni, kjo konsiderohet si fitore simbolike e presidentit polak. Amerikanët do të ngrenë në Poloni edhe disa baza të vogla logjistike dhe depo për armë të rënda, që në rast nevoje do të lehtësonin zhvendosjen e trupave të tjera atje. Vëzhgues tërheqin vëmendjen se këtë fitore simbolike Polonia e paguan shtrenjtë, me para. Në kuadër të marrëveshjes së re, Polonia do të blejë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës 32 avion supermodern gjuajtës F-35. Veç kësaj, do të blejë çdo vit për $8 miliard gaz të lëngshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Me gjithë këtë biznes shumë fitimprurës për amerikanët, Trumpi nuk u aplotësoi polakëve dëshirën që kishin, për të ngritur në Poloni një bazë të madhe amerikane, që atë që gati ta quanin Fort Trump. Pse duhet shpërngulen nga Gjermania ushtarët amerikanë, Uron? Kjo është me sa duket dëshira dhe deklarata e Trumpit, por ushtria amerikane nuk e ka konfirmuar këtë lajm. Presidenti amerikan e kritikon vazhdimisht Gjermaninë kryesisht për dy arsye. Së pari, për linjën e furnizimit me gaz Nord Stream 2, që do të sjellë gaz nga Rusia drejt në Gjermani. Sipas tij, kjo mund ta kthejë Gjermaninë në peng të Rusisë. Gjermania e kundërshton këtë frikë me faktin se gjithë furnizimet me naftë e gaz nga Rusia arrin vetëm 23% të nevojave gjermane. Ekspert kujtojnë me këtë rast se amerikanët duan të shesin gazin e tyre të lëngshëm që e kanë me tepritës. Kritika tjetër nga Trumpi drejt Gjermanisë vjen për shpenzimet ushtarake të Gjermanisë, që janë nën 2% të produktit kombëtar bruto. Kujtoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë në Gjermani bazën më të madhe ushtarake, jo bazë lufte, pas Japonisë. Kryesisht në Ramstein, në jug të Gjermanisë, janë të stacionuar 35.000 ushtarë amerikanë. Si u prit në Gjermani deklarata e Trumpit për zhvendosje trupash nga Gjermania? U prit me rezerva, pasi ende nuk ka detaje a është ky thjesht një ngacmim i radhës i presidentit amerikan dhe Gjermanisë apo do të bëhet realitet. Departamenti Amerikan i Mbrojtjes i tha Deutsche Welles se nuk është marrë ende vendimi se prej nga do të zhvendosen trupat amerikane drejt Polonisë. Por dihet që një bazë amerikane apo e NATO-s në një vend është portofol sigurie ndaj çdo rreziku për atë vend. Siç mund thuhet për shembull dhe për bazën ajrore të NATO-s që do të ngrihet në Kutshov në Shqipëri. Kështu dhe Gjermania e ka ndërtuar gjithë strategjinë mbrojtëse të pas luftës mbi faktin e stacionimit të trupave amerikane në Gjermani. Dhe sidomos për politikanët gjerman që njohin çështjet e mbrojtjes në Gjermani, deklarata e re e Trumpit e trondit sërish këtë strategji dhe thekson pasigurinë për të ardhmen e qendrimit amerikan. A është e gatshme Gjermania të marrë masa në këtë drejtim? Po, Gjermania po e rrit buxhetin ushtarak. Nga 1.37% të produktit kombëtar bruto, sa është aktualisht, buxheti do të rritet në 1.5% deri në vitin 2024. Por 1.37% të produktit kombëtar bruto të Gjermanisë janë 43.2 miliard euro. Buxheti i mbrojtjes i Rusisë, për shembull, nuk është më i lartë se 70 miliard euro. Sido që tjetë, si politikan konservator, ashtu dhe politikan të gjelbër gjerman, kërkuan tani sërish që të rriten dhe mëtej investimet gjermane për mbrojtjen. Politikani i njohurit CDU-s, Roderich Kiesewetter, i tha Deutsche Welles se rritja duhet jetë e qëndrueshme dhe bindse. Kjo nuk ka të bëjë me presidentin amerikan, tha ai, por me përgjegjësitë ndaj ushtarëve gjerman dhe me ndarjen e barrës në Evropë. Edhe dy politikanë të njohur të gjelbër, Lindner dhe Özdemir, u shprehen ngjashëm në gazetën Frankfurter Allgemeine Zeitung. Përgatitjen e ushtrisë gjermane për të ardhmen, ata e quajtën çështje solidariteti me Bashkimin Evropian dhe me NATO-n. Të gjelbërit gjerman njihen për qëndrime pacifiste, por tani ata shohin të ardhmet e plani afatgjatë i ngritjes së një ushtrie evropiane. Kjo do të eliminonte sipas tyre kufizimet nacionale. Faleminderit Auron për gjitha këto informacione që përsolle. Drejtoria e përgjithshme e arkivave gjatë inspektimeve në institucione të ndryshme të vendit ka vërejtur se në kundërshtim me ligjin për arkivat, muzeume, shkolla dhe institucione të tjera mbajnë jashtë çdo kriteri teknik dokumentat para vitit 1945. Si rrjedhoi janë grumbulluar gjatë 2 muajve të fundit më shumë se 5.000 fletë dokumenta me rëndësi historike kombëtare. Gjatë inspektimeve në institucione të ndryshme të vendit, është vërejtur nga Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave se në kundërshtim me ligjin për arkivat, muzeume, shkolla dhe institucione të tjera, mbajnë jashtë çdo kriteri teknik dokumente para vitit 1945. Në ligjin e arkivave përcaktohet se Arkivi Qendror Shtetëror ruan, përpunon, administron dhe e shërben dokumente që janë trashëguar nga shteti shqiptar nga periudha parashtetërore, si edhe dokumentet që janë krijuar nga institucione qendrore e vendore të administratës shtetërore deri në vitin 1944. Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave ka grumbulluar gjatë 2 muajve të fundit
më shumë se 5.000 flet dokumente me rëndësi historike kombëtare të përpara vitit 1945 në gjendje shumë të keqe të cilat mund të restaurohen dhe mund të ruhen vetëm këtu. Ndërto, mund të përmendim dokumente greqisht dhe osmanisht të shekullit të 19 apo shekullit të 20, dokumente të Institutit Nana Mbretëresh në Tiranë të viteve 1933 në vijim, dokumente të Institutit Bujëson Kavaj të viteve 39-43, të shkollës fillore femërore në Berat të vitin 1927, amza të shkollave ndryshme, letra të Aqif Pasha Elbasanit të vitin 1920, diploma të vitin 1916 dhe tjera. Drejtori i Arkivit Ardit Bido tha se këto dokumente do të ofrohen studiuesve në kohë shumë të shkurtër pas përpunimit të tyre. Ndërkaq, Bido u bëri thirrje të gjitha institucioneve shtetërore që mbajnë dokumente të këtij lloji dhe që ende nuk janë inspektuar nga DPA, të dorëzojnë ato sa më shpejt sipas ligjit. Në të kundërt, do të merren masat përkatëse administrative ndaj titullarëve dhe punonjësve të Sekretaria Arkivave të këtyre institucioneve. Punojësit e uzinës së armëve në Poliçan kanë protestuar këtë të premte për shkak se prej 2 vitesh nuk kanë marrë pagën mujore. Punojësit i kanë drejtuar disa shkresa Ministrisë së Mbrojtjes dhe Kryeministrit, por ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Prej 2 vitesh punojësit e uzinës së armëve në Poliçan nuk marrin pagën mujore. Edhe pse në këto vite ata janë drejtuar me shkresa zyrtare Ministrisë së Mbrojtjes dhe Kryeministrit, ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Në këto kushte, punojësit protestuan këtë të premte përpara dyrëve të uzinës së armëve. Kam 22 vjet që punoj. Jam helmuar, përfundimisht helmi ka vajtur në palcë. Unë jam kry familjare. Kam fëmijët pa bukë në shtëpi, pa punë. Çfarë ka bërë Ministria e Mbrojtjes deri më sot? Përse nuk e ka marrë njëherë mundimi zonja të vinë këtu dhe të sqarohet? Tani jemi drejtuar Ministrisë Mbrojtjes, jemi drejtuar portalit Shqipëri që duam dhe kryeministri dhe nuk po na kthejnë përgjigje. Po bën mbi 30 ditë në punë. Kemi gënë helme e tërë predave që kemi shfantuar. Edi Rama foli nga foltore e kuvendit se ishte dhënuar kushtetuta me të drejtë. Ne si popull kemi kushtetutë tjetër apo punojmë me 2 kushtetuta. Sa je fitoi dje për 5 orë drejtën e tij. Neve kemi 2 vjet që nuk e fitojmë dot drejtën tonë. Rreth 120 punëtor prej vitesh punojnë në sektor të vështirë të uzinës së armëve, duke filluar nga montim-çmontimi i predhave luftarake e deri tek prodhimi i fishekëve. Kryetari i Sindikatës së Punëtorëve të Uzinës së Armëve në Poliçan, Abedin Çela, i bën apel Ministrisë së Mbrojtjes të gjejë një zgjidhje të menjëhershme për këtë çështje. Kemi kërkuar një trajtim të veçantë, kemi 4 vjet, na është premtuar na 4 Ministria e Financës nuk na jep. I kërkojmë kryeministrit të lërë 2 ditë fushate dhe të merret me kombinatin e Poliçanit, bashkë me Ministrin e Mbrojtjes. Në rast se nuk do të ketë asnjë reagim nga institucionet shtetërore, punojësit e uzinës së armëve paralajmëruan se do t'i drejtohen gjykatës. Kthehemi drejt për së drejti sërish me edicionin informativ. Guvernator, ministra të financave dhe drejtuesit e administratës tatimore të rajonit u mbrodhën në samitin me temë stabiliteti financiar dhe monetar në rajonin një mjedis në rritjet nga ndalësuar në Eurozonë. Gjatë fjalës së tij, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genseko tha se politika fiskale dhe monetare janë një parakush për stabilitetin ekonomik. Ruajtja e inflacionit në nivelin 3% mbetet objektivi kryesor i Bankës së Shqipërisë edhe me stabilizimin e kursit të këmbimit. Inflacioni pritet të kthehet në një objektiv brenda 2 viteve të ardhshme. Banka e Shqipërisë do të përdorë çdo instrument të saj ligjor për arritjen e stabilitetit të çmimeve. Pjesë e samitit ishin edhe guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, të Malit të Zi, Kroacisë dhe Bosnjë e Hercegovinës. Në 20 vitet e fundit është konstatuar një dyfishim i rasteve me azma bronkiale tek fëmijët. Ekspertët pohojnë se 1 në 20 fëmijë rrezikon të preket nga azma, sëmundje kronike që bllokon qarkullimin e ajrit drejt mushkërisë. Mjekët rendisin ndër shkaqet kryesore ambientin steril si dhe largimin e fëmijëve nga natyra dhe lojrat fëminore. 1 në 20 fëmijë është i rrezikuar të preket nga azma bronkiale, një sëmundje kronike obstruktive rrugëve të frymëmarrjes. Sëmundja shkaktohet nga inflamacioni në rrugët frymore, i cili krijon bllokimin e transportimit të ajrit në mushkëri, ose nga spazmat muskulare rreth bronkeve. Në Shqipëri mungojnë studimet që prej vitit 2012 dhe të vetme të dhëna jo zyrtare vijnë nga klinika e alergologjisë në QSUT.
Fëmijët janë më alergjikë se që kanë qenë në 98-ën, më gati me dyfishim të vlerave të sensibilizimit ndaj substancave të ndryshme alergjike. 95, 96 dhe në 98 kanë qenë rreth 2-3% për azmë bronkiale në fëmijë, ndërkohë në 2011-2012 ka shkuar rreth 5%, pra 4.4-4.5%, ndërkohë për rrufën alergjike ka qenë diku tek 3-4% dhe ka shkuar në 6-7% rrufë alergjike tek mosha shkollore. Sëmundja karakterizohet nga sulme të përsëritura me vështirësi në frymarrje, shtrëngim në gjoks, marrje fryme dhe koll, veçanërisht natën dhe herët në mëngjes. Astma acarohet kur personi alergjik bie në kontakt me alergenin, i cili mund të jetë poleni luleve, një detergjent i caktuar, pluhurat e shtëpisë, ushqimi i përditshëm, kimet e kafshëve, tymrat apo gazrat e të tjerë. Ekzistojnë disa teste që zbulojnë shkakun e alergjisë, që është shumë i rëndësishëm për përcaktimin e saktë të diagnozës dhe dhënien e kurës së mjekimit. Janë provat alergjisë që bëhen në lëkurë, janë provat e gjakut që bëhen për të parë nëse kemi probleme alergjike apo jo, bëhet spirometria për provat funksionale respiratore, qoftë të thjeshta për të parë nëse rrugët e frymarrjes janë të kushtuara, qoftë edhe provokimet bronkiale që bëhen për të vendosur nëse një kollë e zgjatur apo një marrje fryme specifike janë shenjat e para të azmës bronkiale që nuk duken që nuk janë aq të shprehura, le të themi, dhe aq të thjeshta për të vendosur diagnoza. Pra janë sëmundje që ne nuk presim që të shërohen, por që presim të mbahen nën kontroll me mjekimet e dukura. Por duhet jemi të sigurt në momentin që vendosim diagnozën, pra sepse është një diagnozë që vendoset për gjatë gjithë jetës. Pra në momentin që kemi dyshime, pacienti ndiqet, mbahet nën kontroll për të parë nëse i plotëson të gjitha kriteret për të vendosur diagnozën finale dhe mjekimin si pasojë e diagnozës finale. Ndër shkaktarët kryesor të rritjes së sëmundshmërisë tek fëmijët, mendohet të jetë ambienti steril, në të cilin mundohemi t'i mbajmë fëmijët në ambiente të mbyllura, larg natyrës dhe lojrave fëminore. Kushte sterile, përdorimi i sapunëve më tepër antibakterial, qëndrimi i fëmijëve brenda të veçuar, fakti që një pjesë nuk shkojnë në shkolla, në kopshte dhe në çerdhe, që nuk kanë kontakt me infeksionet e para banale që kalojnë fëmijët të gjitha këto bëhen bashkë dhe ndikojnë në faktorët ambiental për shfaqjen e sëmundjeve alergjike, le të themi, ose për rritjen e prevalencës së sëmundjeve alergjike. Një banesë u dogj gjatë natës kaluar në fshatin Luftë të Pukës duke lënë nënën dhe 2 fëmijët e saj jetim në një situatë tejet vështirë. Familja Leshi tashmë ka humbur shpresat teksa vajza vetëm 10 vjeç tregon se pa babain është çdo gjë e pamundur. Duket se me të drejtë populli thotë se perikuputet aty ku është më i holl. Kështu duket se ka ndodhur dhe me familjen Leshi në fshatin Luftë të Pukës. Sigur të mos mjaftonte vetë helmimi kur e familjarit pak muaj më parë, një tjetër fatkesi goditi këtë familje mbrëmjen e kaluar. Bombula e gazit me të cilin Emanuela ngrohte ujë për 2 fëmijët e saj jetim, ka përfshirë në flag banesën duke dëmtuar çdo gjë që ndodhej brenda. Ishte mbuar një kosi për me nxerr, edhe moment kur më thonë fëmija i mam, ka marrë bombla gazit, kur ka marrë kam pa, kishë marrë bombla kret, ka marrë fëmine, kam dalë. Momentit mërshëm duket se ka traumatizuar gruan fatkeqe dhe 2 fëmijët e saj, djalin Albis dhe vajzën Engje, e cila mes lotësh thot se pa babajn do e kenë të vështirë t'ja dalin. Tani është pak e vështirë, sepse papi ka vdek. Për mua një dhimbje shumë e madhe. Nuk e di si të bëjnë. Familja Leshi në fshatin Luftë apelon që dikush t'u vinë ndihmë, teksa kanë humbur çdo shpresë për t'u rikthyer normalitetit, pasi e vetmi e ardhur është ndonjë ditë pune që siguron gruaja duke punuar tokat bujqësore në fshat. Të na ndihmonin sa kanë mundësi të tjerat. Sepse të kemi edhe ne një jetë sikur kanë tjerat. Lotët e Engjit dua një dritë shprese për t'ju larguar traumës ku jetojnë këto 2 vocrak, të cilët sot ka nevojë më shumë se kurrë. Vijemi lajmet nga bota këtë radhë, gratë zviceriane kanë protestuar kundër paparazisë gjinore. Ato janë shprehur se që nga protesta masive e vitit 1991 për këtë çështje ka pasur progres, por mbetet ende mjaft për të bërë.
Gratë në Zvicër kanë protestuar kundër asaj çfarë ato e konsiderojnë si ritëm të ngadalë të papranueshëm për barazi. Kjo protest vjen 28 vjet pas një proteste të njëjtë që u zhvillua në vitin 1991. Gratë zviceriane kanë bërë fushat të gjatë për të përshpejtuar ritmin për barazin gjinore. Ato ju bashkuan miliona grave të tjera në Europë pas luftës së parë botërore, duke kërkuar të drejtën për të votuar, por nuk e morën atë deri në vitin 1971. Në kohën që u zhvillua protesta e grave në Zvicër në vitin 1991, nuk ishte asnjë grua në qeverinë zviceriane. Megjithatë, ato pranojnë që deri tashmë është bërë progres, por ka ende mjaft për të bërë në këtë drejtim. Në protestën e kësaj të premte ka edhe nga ato gra që kanë marrë pjesë edhe në protestën e 91-shit, të cilat janë shprehur se po protestojnë thuajse për të njëjtat gjëra. Sa kaq, gratë në Zvicër fitojnë ende rreth 20% më pak se burrat dhe nuk janë të përfaqësuara ashtu siç duhet në pozicionet drejtuese, ndërsa pensionet e grave zviceriane janë 37% më të ulta se të burrave. Kompania Panasonic prezentoi në Tiranë kamerën full frame S1 dhe S1R gjatë një workshopi të mbajtur në ambientet showroomit të Video Mobile në Tiranë. Në showroomin e kompanisë Video Mobile, Tiranë, u organizua një seminar prezantues për 2 inovacionet e fundit, aparati fotografik full frame DC-S1 dhe DC-S1R. Ky prezantim u bë nga vetë përfaqësues të Panasonic, Vedran Knez dhe Domagoj Mihovic. Si pjesë e hyrjes së Panasonic në pajisje full frame, Lumix DC-S1 dhe DC-S1R janë aparate fotografike të harmonishëm që ofrojnë të dhëna të avancuara për fotot dhe videot me një ndërtim robust të trupit. S1 karakterizohet nga sensori MOS me 24.2 megapiksel, ndërsa S1R nga sensori MOS me 47.3 megapiksel. S1 dhe S1R ofrojnë cilësi mbreslënse të imazhit së bashku me shpejtësinë e shkrepjes 9 frame për sekond. Sa i përket videos, mund të regjistroj UHD 4K 30p me lexim e piksel të plot, ngjyrën 420 me 10 bit dhe kohën e regjistrimit të pakufizuar. Dear ladies and gentlemen, hello. I'm Domagoj from Panasonic office. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj. Unë jam Domagoj Mihovic nga zyra e Panasonic. Jam shumë i lumtur të njoftoj që jam në Tiranë për të prezantuar kamerën full frame nga Panasonic S1 dhe S1R. Në fakt ndihem shumë krenar që Shqipëria prej plot 15 vitesh përfaqëson Panasonic, zyrtarisht nga zoti Fatbardh Merko. Kemi punuar së bashku 15 vitet e fundit dhe kështu do jemi në vazhdimsi. Jeni të ftuar të gjithë në showroomin e Video Mobile në Tiranë për t'i parë nga afër këto pajisje, t'i provoni ato, të zbuloni të gjitha mundësitë e të njiheni me karakteristikat e tyre. Faleminderit. Video Mobile, kompania italo-shqiptare me përfaqësues zotin Fatbardh Merko, është rishitës zyrtari Panasonic në Shqipëri që në vitin 2005. Sot kjo kompani është rishitës zyrtar edhe për Nikon, Canon, Blackmagic, Data Video, Sennheiser, SanDisk, Manfrotto, Blue Shape, Head Pro dhe Boja. Por jo vetëm kaq, por prej 2 vitesh kompania Video Mobile tregton ekrane LED të një prej kompanive më të njohura në botë, Light King. Mostrare 2 grandissime novità da parte di Panasonic, quindi abbiamo ospiti. Sot jemi këtu për t'ju prezantuar dhe ilustruar 2 risi të mëdha që vijnë nga Panasonic. Ndaj të ftuar kemi 2 përfaqësues të Panasonic, të cilët do t'ju ilustrojnë kamerën full frame, që sapo ka dalë në treg. Qëllimi i Video Mobile është shërbesi pikë referimi për brendet më të mëdha europiane, Panasonic, Canon, Nikon dhe shumë të tjera. E veçanta është se këtu gjen jo vetëm produkte origjinale dhe të garantuara nga vetë prodhuesi, por Video Mobile ofron edhe servis të garantuar, ndaj do të organizojmë shumë evente të këtij lloji, ku specialistët e produktit do t'ju ilustrojnë të rejat më të fundit në produkte të ndryshme të gjitha brendeve, për të cilat kemi përfaqësi zyrtare. Vritëm në fund, zonja dhe zotrinj. Përpara se të ndahemi, ne ju rikujtojmë se për çdo lajm ju mund të klikoni gjithmonë në balkanue.com, aty lajmet i keni në kohë reale të shoqëruara nga foto dhe video, gjithashtu mund të shfletoni online në çdo moment gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News24 nëpërmjet live streamit. Dajmë këtu mirupafshim. Mirupafshim.